ishte... Po, të them një gjë, nuk e kam për zotin se ja të rëgohet, ja shpjegova dhe Albanën, se nuk du të përsëris për të njëta gjëra. Nuk e kam fare të pjesa e roleve, se nuk, asë nuk e kam kërku Albanës nga dita kur ka ardhë. Vepra, dhe tani si kam kërku një rol që të kem thënë, dua di... të dhe dua se zbën. Thjesht, sot të realisht, unë tjeva super ofendume, sepse më ndryshu 4 herë gjëja, e mësoja, e bërja shumë të shumë. Takimet. Takimet. Po, shelgu. E di qa dua, kur ka qenë ai momenti që ti, që erdi Albano ke krevati që ti the, ka qenë më përpara, s'ka problem. Jo, s'po jo për rregullat. Ka qenë më përpara, keni qenë ke dhoma, ke living duke interpretu, duke punuar. Vetë se unë i thash që unë di që mbasi ajo i morën të gjithë, vetëm ajo mbeti. Jo, ka qenë, momenti ka qenë kështu, u erdhën gjithë skriptat, dhe unë po lexoja jashtë, biles kam qenë me Floren, dhe me mendje që rolet do i bëni ju, do me thënë vepra do bënë, dhe rolet kryesore, normalisht me që jeni aktor, do bëshin nga ju. Dhe pjesa tjetër, sot mbesë në rolet e tjera. Edhe unë, biles Florin pa thënë, thotë mua, shiko njërë ke mamane Marigos, që kishte pak tekst. Po, që me pak e kalon, po. Edhe shkëtë Albano dhe i them që Albano ta bëj unë maman e Marigos, duke mos i kushtu shumë rëndësi, do më thënë role, si më thënë, duke mos kërku një rol shumë të rëndësishëm, një gjë për qenë pjesë e veprës, vetëm kaq. Dhe Albano më thëmë, e di unë se po ishte ndërko po merte me Glorion edhe me atë Butska. Po pra sa aty ishim dhe aty e mbaj mëndë. Po, a, këshu ka qenë. Dhe unë thjesht po rria, thash okej me vete dhe po të gjoja. Dhe pas taj shikoj, që ta të dy, do me thënë po fusnin, po jep të ko që ti interpretonin pjesën e Tanës dhe të Vangjelit. Po, se i la koa i, po. Dhe unë cohem nga ty dhe i them, Albano, unë po ikit, po ashtu po ikit shtrijem, kur të kesh për të bëha të cionë më thërrit. Po. Unë kam diçka, unë nga që jam gjithë kohës, kam një loj resting face, nuk disi dhe ta shpegoj, kam një ftyrë që kam konstante gjithë kohës, nuk e bëj për të kesh, po këte ftyrë kam. Edhe kam një intonacion zërë që është kërë. Që i zëpës që një dhe ka po pra. Dhe me thënë, mënyrën se si unë të më gjërat, nuk e thëmë, dhe ikë nga aty, duke për të ardhë me më shtri, kuptonë se nuk do rria 3 orë tani të gjoja të tjerët, kush e di kur më vinda më radha me u përgatit. Ka që ishte? Unë s'kam kërku në asë një moment të mjetë, vera se dhe gjëja. Jo, jo, e di, unë, e kisha fjallën për në një, për... Por, Mariana për pytë mos i ke bërë këshu që ndryshmëri, ke bërë këshu të tipi që o mi epti më rolë që një rolë. Jo, unë di një gjë që aty i tha që shiko ta bëjde unë se... Të bëjde unë audicion. Beti që duat të bëj audicion, e do audishën, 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 e tha këtë bëjde unë audishën. Pashtë të bëjde unë audicion. Sa aty e dëgjova dhe përndaj. Pa, aty dëgjova dhe unë, sa këtë. Përndaj pyta më përpara. Shiko, ideja ishte këtu që, deri në atë moment, asnjë nuk e dinte. O, ku t'ishte kjo? A, do këtë qenë Albanos të këmisha. E këtë i këmisha Albanos të këmisha? Po. Do t'ja marim, po, vini marim vetë ato. Albanos, thaj, më thamë, më i merit që i komendë. Ti marim? Më i merit, po. Këtë i gjënë të këmë. Shirët, jo. Kjo? Që është kjo? Ambasit. Shiko, në momentin që të gjithë po bëni në audicione, edhe unë thash okej, me që po bëjë në audicione, po bëjë dhe unë. Ta shi që të bëjë, unë tri... Po pra, këtë këtë i thash unë ajo, i thash, do më thënë një moment kur ujnë e lenë, regullojnë kurtë. A janë marë gjitha? Janë marë gjitha, vetëm dhoma, mos dush me regulluj qikë. Po jo, jo, që di regullojnë dhoma? Nuk e se do vini njëri. Po. Ej, shife. Shi qarë shifi gjithë lyket. Hajde, balo, se këtu ke angër pullën t'i edhe. Mirë. Dhe në fakt, ato është duhet da. Jo, ka ditë qka. Unë nuk besoj se Albano e mori personale sot. Gjënë që në kujdes që... Albano është më shditë shumë nga Baby G. Dhe më dhe në kujtë më ishte Baby G. Më shumë. Më shumë. Që i vuri ka pak gjitheve dhe... Ajo është më shditë tjetër edhe nga... Mendoj, ajo gjë unë e serova me Albanon. Është mërzit në basi dhe nga Gloria, se Gloria ka mendu si kur unë kër i thashe, unë po i ke,
po i ke për të fletë ka mendu se unë kam desh me butanën. Unë se kisha fare as për asë e rronë. Po këti me tanën. Asë e kisha mendu në jërë. Nuk shkon. Nuk shkon, po asë të ullë asë të ngresi role. Ka bo i rronë dhe i ka vonë pikën. Jo, nëse së shpuna ka i rria më tepër. Sa këtu kjo. Jo, nuk e kisha. Dite atushe për ke marigoja. Po pra, po. Unë që ndjeva kesh sot dhe që ja thash Elbanos, unë ndjeva kesh se u buna si top pingpongo. Po kaloja nga një rol të tjetre dhe në fund fare mu dha një rol, isha si të mbëje switch me babyn. Më mirë ma thoje që në fillim, do bëj switch se baby sot bëri skandal. Se ka bërë pra dhe. Që ishte i momenti sot që iku? Në darkë, ora dhe vëndi nuk kanë dyshuar. Ati do gjemë kujë dhe ushqit. Dhe më thënë, bërë ja të skenë, dhe më është, më mërë më thujë, disë është puna ditea, se të kam shoqa. Ma kupto situatën. Ma kupto situatën, a dhe bështë ti, se sa të më lesh me lecun mes tavolinës tanën, dhe më thënë, thua shë janë dryshuar rullet, të marrë është tanën, lecuj tanën dhe bëj edhe një farë interpretime. Ka u serët. Po u serët, u serët, po unë isha shumë në kërku me këtu. Po të pash, pash. Dhe për zotë, unë... Këtë, felicita, bëjmë i qef. Qili ti morëm ne këto? Morëm dhe i këto. Po vjen këtu me lashive qavese. Pse si e të qikërë hajnë o si për disave? Aty, këtë ne. Marë të sot, atje. Atje? Këtu, këtu, se me di që e vjenë. Kur dhe vjash, dhe të shë këtu, që e të merë. Shajt një vita dje shpia. Nëse dhoma e ka ruaj të pak dhoma. Që unë, kur e them, në! Te gongë sot mas dite? S'kishte gongë mas dite? Okej, do me thënë në regu. Sot do me thënë që... Konte... Të pak të shqyre kemi me gjirin. Po, pra. Kjo është gjusë ma të keqes. Se do në lojme dhe bëjmë sa erduam ne. Po. Mashallah, mashallah. Kape me dorë. Kape. Kape me dorë. Kape me dorë. Dua. Kape me dorë se... Kjerda ta ka falë. Shtoj za vale, shtoj za vale, shtoj za vale. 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 Shtoj